Mirë se vini në kanalin tonë Fuqia e Trurit. Rezistenca ndaj insulinës është një gjendje që zhvillohet ngadalë dhe në shumicën e rasteve nuk shkakton simptoma të forta në fillim. Pikërisht për këtë arsye shumë njerëz e kanë këtë problem për vite me radhë pa e ditur. Insulina është një hormon i prodhuar nga pankreasi, i cili ndihmon glukozën ose sheqerin në gjak të hyjë në qeliza dhe të përdoret si burim energjie. Kur qelizat nuk reagojnë më siç duhet ndaj insulinës, pankreasi detyrohet të prodhojë gjithnjë më shumë insulinë për të mbajtur në kontroll nivelin e sheqerit në gjak. Për një periudhë të gjatë, niveli i glukozës mund të mbetet ende normal, ndërsa niveli i insulinës është shumë i lartë se zakonisht. Me kalimin e kohës, pankreasi mund të mos arrijë më ta kompensojë këtë gjendje dhe atëherë fillon të rritet edhe sheqeri në gjak, duke quar fillimisht në prediabet dhe më pas tek disa persona në diabetin e tipit 2. Lajmi i mirë është se rezistenca ndaj insulinës shpesh mund të përmirësohet me ndryshime në stilin e jetesës, veçanërisht kur zbulohet herët. Në këtë video do të flasim për 5 shenjat më të zakonshme që mund të tregojnë rezistencë ndaj insulinës, si dhe cilët persona janë më të rrezikuar. Para se të vazhdojmë, bëni subscribe që të mos u humbisni asnjë video me përmbajtje me vlerë. Lodhje pas ngrënjes. Shumë njerëz ndihen të përqumur pas një vakti të bollshëm dhe kjo mund të jetë normale. Por nëse pothuajse çdo vakt, sidomos ai i pasur me bukë, ëmbëlsira ose pije me sheqer, ju bën të ndiheni pa energji dhe me nevojë për të fjetur, kjo mund të jetë një shenjë që organizmi po e ka më të vështirë të menaxhojë glukozën. Kur qelizat nuk reagojnë mirë ndaj insulinës, pankreasi prodhon sasi më të mëdha të saj për të mbajtur në kontroll sheqerin në gjak. Këto luhatje të glukozës dhe insulinës mund të ndikojnë tek energjia, duke bërë që disa persona të ndihen të lodhur menjëherë pas ngrënjes. Natyrisht, kjo simptom mund të ketë edhe shkaqe të tjera, por nëse është e vazhdueshme, ia vlen të diskutohet me mjekun. Urje shpesh dhe dëshirë për ëmbëlsira. Një tjetër shenjë e zakonshme është shenja e urisë që rikthehet shumë shpejt pas ngrënjes. Disa persona ndihen të ngopur vetëm për një kohë të shkurtër dhe më pas kërkojnë përsëri ushqim, veçanërisht produkte të ëmbla ose të pasura me karbohidrate. Kur qelizat nuk përdorin glukozën në mënyrë efikase, organizmi mund të vazhdojë të japë sinjale kur ka nevojë për më shumë energji. Kjo krijon një cikël ku personi konsumon më shumë kalori, shton në peshë dhe rezistenca ndaj insulinës mund të përkeqësohet gradualisht. Vjami tepër rreth barkut. Jo çdo person me mbi peshë ka rezistencë ndaj insulinës, por grumbullimi i yndyrës rreth barkut është një nga faktorët që lidhet më shpesh me këtë gjendje. Yndyra në zonën e barkut është metabolikisht më aktive dhe mund të ndikojë në mënyrën se si organizmi i përgjigjet insulinës. Për këtë arsye, një belë që zmadhohet gradualisht, sidomos kur shoqërohet me mungesë aktiviteti fizik dhe ushqyerje jo të shëndetshme, mund të jetë një sinjal që nuk duhet neglizhuar. Edhe një ulje modeste e peshës trupore mund të përmirësojë ndjeshmërinë ndaj insulinës tek shumë persona. Njolla të errta në lëkurë. Një nga shenjat më karakteristike të rezistencës ndaj insulinës është shfaqja e zonave më të errta dhe me strukturë më të trashë të lëkurës. Këto zakonisht shfaqen në pjesën e pasme të qafës, në sqetulla, në borryla ose në i. Kjo gjendje njihet si akantosis nigricans dhe shpesh lidhet me nivele të larta të insulinës në gjak. Kjo gjonjollë errët në lëkurë është shenjë rezistencës ndaj insulinës, por kur shfaqet në këto zona karakteristike duhet të vlerësohet nga një profesionist shëndetësor. Analizat tregojnë prediabet ose sheqer në kufijtë e lartë. Shumë njerëz nuk kanë asnjë simptom derisa bëjnë analiza gjaku. Vlera pak më të larta të glukozës esëll ose një hemoglobinë e glikuar në kufijtë e prediabetit mund të jenë tregues se organizmi ka filluar të humbasë ndjeshmërinë ndaj insulinës. Kjo është arsyeja pse kontrollet periodike janë kaq të rëndësishme, sidomos kur personat kanë faktore rreziku. Sa më herët të zbulohet kjo gjendje, aq më të mëdha janë mundësitë për ta përmirësuar me ndryshime në stilin e jetesës. Kush është më i rrezikuar? Rezistenca ndaj insulinës mund të prekë këdo, por disa persona kanë rrezik më të lartë. Këto përfshihen personat me mbi peshë, veçanërisht me djam rreth barkut, ata që bëjnë pak aktivitet fizik, personat me histori familjare të diabetit tipit 2, gratë që kanë pasur diabet gestacional gjatë shtatsanisë, si dhe personat me sindromën e vezoreve policistike.
Edhe mosha më e madhe rrit rrezikun, megjithëse rezistenca ndaj insulinës po diagnostikohet gjithnjë më shpesh edhe tek të rinjt. Si mund të përmirësohet rezistenca ndaj insulinës? Një nga lajmet më të mira është se kjo gjendje shpesh mund të përmirësohet. Aktiviteti fizik i rregullt ndihmon qelizat të përdorin më mirë glukozën. Humbja dhe një sasi e vogël e peshës trupore mund të ketë ndikim të madh tek ndjeshmëria ndaj insulinës. Një ushqyerje e balancuar me më shumë perime, proteina cilësore, dridhra integrale dhe më pak ushqime ultra të përpunuara apo pije me sheqer është gjithashtu shumë e rëndësishme. Gjumi i mjaftueshëm dhe menaxhimi i stresit mund të ndikojnë pozitivisht në metabolizëm dhe në kontrollin e glukozës. Në disa raste mjeku mund të rekomandojë edhe trajtim me medikamente, në varësi të analizave dhe gjendjes së përgjithshme shëndetësore. Pse nuk duhet të presni derisa të shfaqet diabeti? Rezistenca ndaj insulinës zakonisht zhvillohet shumë vite përpara diabetit të tipit 2. Kjo do të thotë se organizmi shpesh jep sinjal herët, por ato kalojnë pa u vënë re. Nëse ndërhyjet në këtë fazë, shumë persona arrin të përmirësojnë ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe të ulin në rrezikun për zhvillimin e diabetit në të ardhmen. Prandaj, njohja e shenjave dhe kontrollet periodike mund të bëjnë një ndryshim të madh. Kaq për këtë video. Faleminderit që na ndoqët dhe për më shumë video të tilla bëni subscribe, like dhe comment.